Përshëndetje. Shumë njerëz ndihen të trishtuar që së hapin sytë e tyre në mëngjes. Kjo gjendje tregon se ata kanë një depresion, të themi, i cili i shoqëron çdo mëngjes. Por është e çuditshme se në orët në vazhdim gjatë ditës, atyre sikur u ikën kjo ndjenjë dhe ndihen më mirë. Madje në darkë apo kur flen gjumë, ata nuk kanë as edhe një shqetësi. Kjo melankoli e mëngjesit apo trishtim i mëngjesit ka dhe një emërtim tjetër që quhet edhe depresion i mëngjesit. Por ky lloj depresioni është i ndryshëm nga të tjerët sepse shfaqet vetëm në orët e mëngjesit. Aty ka intensitet më të lartë. Ka raste që të përzierat që ndjeni në mëngjes mund të mos kenë asnjë lidhje me depresionin, por të kalojnë si diçka e zakonshme. Por nga krau tjetër, kjo mund të jetë dhe një shenjë paralajmëruese se kemi një çrregullim mendor dhe ne duhet të mos e neglizhojmë dhe ta kalojmë sikur s'ka ndodhur asgjë. Çfarë e shkakton depresionin e mëngjesit? Sipas gjithë studimeve dhe ekspertëve, tri janë shkaktarët kryesorë. Është depresioni, është gjumi i parehatshëm dhe jo i bollshëm, dhe konsumimi i alkoolit. Përsa i përket të parës, trishtimit të mëngjesit, ose të depresionit të themi të mëngjesit, është një ndjenjë që ndihet dhe personi i cili e përjeton atë nuk e kalon atë shumë shpejt, sepse gjatë gjithë ditës ai ka patur një mungesë interesi, një mungesë motivimi për të kryer detyrat e përditshme, por ai është hequr zvarr dhe vetëm ka marrë frymë, të themi, se sa ka mbaruar një detyrë apo një punë që ai donte ta kryente. Një arsye tjetër tham që është dhe gjumi i natës. Nëse ai nuk është bërë cilësor, do me thënë keni fjetur pak orë dhe trupi dhe truri nuk është mbushur me aq gjumë sa ka nevoj, detyrimisht që kjo do të bezdis dhe do të ndjeni të dëshpëruar dhe të trishtuar në mëngjes, pikërisht sepse ju parashyhet nga më të çuditshmet dhe të ndryshme, ju nuk e bëni gjumin cilësor dhe vendi ku ju flini, shtrati ku ju flini, dhoma që ju kini, nuk i plotëson këto kushte që ju të flini si duhet, pavarësisht se kini një shtëpi, kini një krevat dhe kini një ambient ku mund të flini. Ndjenja e trishtimit mund të vi dhe nga konsumimi i alkoolit. Në qoftë se ju kini pirë pak, ai sjell një gjendje të mirë shpirtërore, por kur e kini kaluar masën e alkoolit, ai nuk ju lë gjatë gjithë natës që të flini rehat dhe ndiheni me këtë ndjenjë trishtimi në mëngjes kur zgjoheni dhe kjo ju mban të turbullt gjatë gjithë ditës. Duhet ta shikoni edhe këtë faktor. Nga shkaqet e ndryshme të përzierjeve në mëngjes, ajo që duhet të jep një rëndësi është se këtu bëhet fjalë për fillimin e një depresioni. Ajo që duhet të bëni në këto momente është të shkoni te një specialist i shëndetit mendor, sepse ata dinë të orientojnë dhe të përcaktojnë se çfarë po ndodh me ju. Mos bëni vet ekspertin. Më poshtë do të rendis disa shenja të këtij depresioni. Kini vështirësi në frymarrje dhe me zi ju apen sytë. Ju e kini të pamundur të themi që të apni qepallat dhe të shkoni diku në një distancë fare të vogël dhe brenda shtëpisë dhe kjo ju bën t'i bëni pyetje vetes të shtrihem apo të ngrihem. Ju nuk bëni një gjumë të rehatshëm ose ngrieni shpeshherë gjatë natës. Kjo ndodh sepse trupi juaj prodhon më shumë kortizol, i cili është hormoni që shton stresin dhe kjo ja vështirëson
gjumin tuaj dhe ta bëni atë ashtu siç duhet. Hipersomnia. Disa njerëz kanë nevojë të flënë më shumë se ç'duhet në disa raste, por në shumë raste kur teprohet me gjumë, kjo duhet parë se mund të jetë shenjë depresioni, por mund edhe të mos jetë. Prandaj duhet vlerësuar. Zakonet e pa rregullta të ngrënit. Ju filloni të hani shumë pak, ose mund të hani gjatë natës. Kjo është një shenjë që duhet vlerësuar dhe mos e kaloni këtë kështu. Hajtë se do kaloi një natë, ishte apo dy apo një javë. Kujdes. Mungesa e përqendrimit. Ju nuk jeni të përqendruar për të përfunduar një punë, ose doni të bëni shumë punë njëkohësisht dhe asnjërën nuk përfundoni dhe kjo ju bën të ndiheni keq me veten tuaj dhe të pa zot. Kjo jo vetëm që ju shqetëson ju personalisht, por ju keni edhe problemin se si dukeni në sytë të tjerëve që nuk mund të përfundoni dot një punë. Zakonet e pa rregullta të ngrënit. Ju mund të hani më pak ose të ngrëni të hani dhe gjatë natës. Kjo është një shenjë dalluese se ju nuk jeni në humor të mirë. Nervozizëm dhe ndjenjë të frustruari. Kjo ndodh në orët e para të mëngjesit dhe mund të jetë shumë e fuqishme deri në paradite, por dal nga dal kjo shenjë apo këto shenja ulen, por nuk zhduken deri në fund të ditës. Kini munges për bërjen e gjërave të cilat i bënit zakonisht më përpara dhe ndjeni një zbrazti brenda shpirtit tuaj. Po çfarë mund të bëni për ta kapërcyer? Duke parë se gjendja juaj nuk po përmirësohet në ditët që ju mendoni se do të rregulloheshit ose do të përmirësoheshit, atëherë ajo që duhet të bëni është të drejtoheni tek specialisti. Aty do të mësoni se çfarë po ndodh me ju, dhe do të kuptoni dhe shkaqet e tjera të cilat influencojnë në këtë trishtim të mëngjesit që keni. Puna e natës mund t'ju krijojë trishtim në orët e mëngjesit. Këtë ja u them me siguri të plotë, sepse të gjithë ata që janë të detyruar për shkaqe nga më të ndryshmet të punojnë natën dhe të prishin orën biologjike, ata kanë më shumë prirje të bien në këtë depresionin e mëngjesit, po edhe mund mos bien, por kanë më shumë mundësi, sepse ata kanë prishur orën biologjike të tyre dhe për këtë, nuk e di, unë njerëzve që më pyesin për këtë gjë, u them të ndrojnë profesion ose të bëjnë diçka tjetër. Nëse ju vazhdimisht ndjeni se keni mungesë të interesit, mirë është që të shkoni dhe te një psikolog apo neurolog apo psikiatër ku ta vendosni ju, por gjithsesi duhet të filloni të bëni dhe diçka vetë që është shumë e thjeshtë. Të shkoni në një orar të caktuar për të fjetur gjumë dhe të ngrihni në një orar të caktuar. Gjumi luan një rol të jashtëzakonshëm për ata njerëz të cilët kanë shenja të fillimit të një depresioni. Miq, këto doja të thosha në këtë video, nëse u pëlqeu mund ta shpërndani edhe te miqtë e tjerë, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë videot e reja që unë hedh këtu her pas here. Dhe deri në videon tjetër, mirë takofshi.